أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فلم دريمة ذلا دريمة اتقيمة الله عز وجل صلوات الله سلامة محمد صلى الله عليه وسلم باشا دمشير الله عز وجل شوف بتاب بفاميلين تي Mbi shok të ti sinqer besnik dhe mbi gjithë ata që pasojnë deri në ditën e gjykimit. Të nderuar xhamat, jemi në ligjratën e radhës para namazit të xhumas, ku jemi duke folur për një temë shumë të rëndësishme. Tema apo ligjrata 7 me radhë në këtë cikël të ligjratave gjëra që e prishin vëllëzërin. Për të arsye, Aliu radiallahu anhu i tha gjallit e vet Hasanit: djali jam i huaj ai është ai i cili nuk ka shok, është ai i cili është vetjak dhe nuk ka të dashur. Khalid ibn Safwan thot: njeriu më i paaft është ai i cili ka mangësi në gjetjen e vëllezërve të sinqert, kurse edhe më i paaft se ki i pari është ai i cili e ka gjetur një vëlla të devotshëm që e forcon atë në fe, mirë po e ka humbur atë pastaj për shkak pra sjelljeve dhe gabimeve të tij. Dikush prej dietarëve tjetër ka thënë: shoku është njëri sikur ti, mirë po nuk është i njëjtë në ndjenja, nuk është i njëjtë pra në emocione dhe kështu me radhë. Ebu Ejub Sukhtiani rahimullahu thotë: kur më vjen ndonjë lajm për vdekjen e ndonjëri prej vëllezërve të mi, thotë e llogaris apo ndjenjën e vetë sikurse më është kputur një pjesë pra e gjymtyrëve të trupit. Besimtari musliman duhet me gjetë një shok, një vla në islam që ndihmon atë pra me ungrit në aspektin e besimit, imanit, më avancu në aspektin e dijes edhe kështu më radhë. Mirë po, duhet kjo dashuri të jetë e ndërsjellët edhe të dytë të kenë dashuri të sinqert, jo për interes të kësaj dunjoje. Për arsye, ka shënuar Imam Buhariu në libën e tij Adabu al-Mufrad, hadith është i vërtet, se thot pejgamberi alayhi salatu wasalam: nëse dy njerëz duan për hir të Allahut azza wa xal, në mungesë të njëri tjetrit, më i dashur te Allahu është ai i cili e don më së shumti vllahun e vet, është ai i cili e ndjen mungesën më së shumti vllahun e vet. Prej rasteve që treguan në këtë drejtim është rasti që dietarët apo dikush me dietarëve i ka shkruajt pra njëri prej vëllezërve të tij, pra Qudame ibn Ja'far, i cili transmeton se një njeri ka shkruajt një letër Allahut vet: nëse ka mundësi të më caktosh një takim që të gëzohem deri në realizimin e takimit. Ai tha: kam frikë të caktoj takim e ndoshta më del ndonjë punë papritur, e nuk kam mundësi ta refuzoj atë punë e të jetë dhimbja ime pastaj e madhe nga mos takimi me ty. Ky tha: unë gëzohem me takimin dhe jam i lumtur duke pritur këtë takim, dhe nëse del një pengesë që e shkput apo e ndërprej takimin ton, thotë, fitoj gëzim për takimin e të dashurit dhe fitoj shpërblim për sabrin pra nga mos takimi. Andaj besimtari musliman duhet që ta zgjedh një shok i cili e ndihmon të avancohet në çështjet e fes, e ndihmon që ta doj më shumë Allahun azze u gjel. Prej shkuasheve që i kanë cek djetarët musliman që e prishin vëllazrin në islam është edhe biseda e fshet. Për arsye, besimtari musliman duhet që të largohet nga biseda atil, duhet që pa tjetër të mundohet që kur vëllahu vetë është prezent, pra mos të flet me diken tjetër mënyrë të fshet. Për të arsye, Allahu Azza wa Jalla ka thënë në sunën El Mujadele: ja ejuha alladhina amanu, pra thot Allahu Azza wa Jalla: innama an-najwa min ash-shaytani laysa min alladhina amanu fat wa laysa bidarrihim shay'an illa bi'iznillah wa 'ala Allah falyatawakkalul mu'minun. Thot Allahu Azza wa Jalla: bisedën e fshet e nxit vetëm shejtani i mallkuar për të shqetësuar ata që besuan. Thot edhe pse ajo bisedë nuk mund t'i ndëmtojë ata pa dëshirën e caktimin e Allahut Azza wa Jall, andaj besimtarët do të mbështeten vetëm Allahut Azza wa Jall. Për shembull,
jeni në mëgjlis tre vlezër. Edhe në këtë mëgjlis është dikush prej muslimanve. Andaj duhet këtë kujdes besimtari që mos të flasë me tjetrin, pra vesh në vesh në mënyrë që mos të preket pra e që është prezent kur janë si të mos tre vlezër. Nga se këtë bisit fshet, Allah u thotë e nxit vetëm shejtani i mallkuar për të shqetësuar zemrat e besimtarëve. Nga se cilësia e hipokritëve dhe munafikëve dhe i lujtarëve ka qenë pra që kur kanë kalu besimtarët apo kur kanë qenë prezent me ta ndonjë takim, ata kanë fol bisedat e fshehta në mënyrë që të shtyjnë njerëzit të kenë dyshime, a thu vall çfarë i tha, a thu vall mos po kur di se diçka kundër meje, edhe kështu më radh. Pra, vetëm me i shqetësu zemrat e besimtarëve. Edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam e kanë ndalu bisedën e fshehtë. Pra, kur janë tre persona, dy me fol fshehurazi e i treti me mendu pastaj se këta janë duke fol keq për një tjetrin. Ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam në hadithin e vërtetë që ka shënuar Imam Buhariu në Sahihun e tij, thotë nëse jeni tre persona, mos do flasin dy persona fshehurazi, duke përjashtuar njërin derisa nuk përzihen me njerëz, sepse kjo e mërzit vllahun, pra musliman, kur ata janë prezent tre vjet, dy flasin edhe njërin e anashkalojnë, ose në ndonjë transmetim tjetër ka ardhur që pa lejen e tij mos më fol, nëse i mirret leje se kom diçka me i tregu këtij, edhe kështu me radhë, donë që ka të bëjë mes nesh, atëherë po apo ndryshe duhet me ju largu kësaj bisede. Dhe urtësia është se ky veprim, pra kur merr leje, realisht e merr edhe pëlqimin e tij. Dhe ky gest nuk lejon pastaj që me mbet hapësir të personi i tretë kur dy flasin, se mos vallë po flasin për mu, apo mos vallë pra ndodhë diçka që une nuk e di. Për të arsye kështu, dietarët pra kanë thënë që besimtari musliman duhet që t'i largohet bisedeve të fshehta, sidomos kur vllahu është prezent, sidomos kur janë tre veta dhe dy flasin fshehtë, kurse i treti nuk është në dijeni se çfarë është duke u folur. Prej gjërave që e prishin vllazërinë e Islam është edhe menjëmallësia, zemërngushtësia dhe refuzimi këshillave dhe propozimeve. Dhe kjo menjëmallësi është pengesë kryesore, pra mes teje edhe vllahut tënd. Nga se me një madhin nuk e don askush, me një madhësia është shumë e keqe. Pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, pra edhe pse ka qenë pejgamberi Allahut azza wa xal, mirë po ka marr pra këshillat e vëllezërve të tij, ka pranuar këshillat e gravës të tij nëse ato kanë qenë event. Sahabët pra i përpërzuan pejgamberit alaihi wasallam sa me dalë në Uhud, dhe pejgamberi sallallahu dul. Gruaja e tij Ummu Salama i përpozoi që i pari të ruan kokën në Hudejbie. Dhe ashtu vëpëroj pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, pra disa herë i parashtroi dilemat e saj edhe tek Aisha radhiyallahu anha, edhe pejgamberi sallallahu alajhi wasallam pra kur i parashtroi ajo këto dilema, i u përgjigj gruas së tij. Andaj i dërguari Allahut i ka pranuar dhe propozimet e të tjerëve. Pra, edhe pse ka qenë pejgamberi Allahut, por nuk e ka përjashtuar mundsinë që dikush pra mundet me ditë ndoshta ndonjë çështje në aspektin e dunjas më mirë se sa pejgamberi Allahut. Edhe kështu njëjtë ka qenë edhe me çështjen e pusit, pra kronit që ti të shkojnë pra para kronit në mënyrë që kur të shtuan ushtarët, pra ata ta kenë ujin para veti, pra ujin e kronit. Dhe pejgamberi sa më pranoi këtë propozim të sahabijut, edhe pse mendimi i pejgamberit sa më ishte ndryshe që mos ta kalojnë kronin pra ku gjendet uji, por të rrinë pra prapë kronit. Për të arsye sahabiu i tha: "Ja Rasulullah, a është ky mendim që ti ke bue mundi me zgjedh këtë mendim, a është shpallje nga Allahu Azza wa Xal?" Atë i tha pejgamberi sallallahu alajhi wasallam: "Kjo është ijtihadi jemi. Mundi jemi, unë e kam menduar që është më mirë këtu me u pozicionu ushtria dhe kështu me radhë, mirë po thot pasi që e dha këtë mendim, atëre mendimi jot është më afër suksesit edhe më afër të vërtetës." Edhe e pranoi pejgamberi sallallahu alajhi wasallam mendimin e sahabijut, edhe urdhëroi ushtarët që të ecin para edhe ta lënë pas tyre pra kronin në mënyrë që kur të eshtohen ata ushtarë të kenë në dispozicionin e tyre pra ujin e kronit. Dhe kështu pejgamberi sallallahu alajhi wasallam na bëri me dije që njeriu nuk bën me qenë me një madh, njeriu nuk bën me refuzu mendimin e tjetrit, sidomos kur ai mendim ka bazë, sidomos kur ai mendim pra është i vyeshëm dhe i pranueshëm, edhe nëse ndodh
nga menja masia nuk e pranon, normalisht që pastaj zbehen raportet dhe normalisht që pastaj menja madhen nuk e don askush për shkak se është veti e keqe dhe veti të cilën e ka qortu Allahu dhe pejgamberi alayhi sallatu selam, bile është veti e shejtanit të mallkuar, Allah e ruajt, nga se Allahu e ka cek shumë vende në Kur'an me një mallsinë e tij, edhe prej vendeve që ka cekë surën Bekara, kur i tha Allahu azza wa jall, "Wa idh qulna lil malaikati isjudu li Adam, fasajadu illa iblis." Thot kur i tha malaikëve që ti bin sejdë, respekti të gjithë Ademit alayhis salam, të gjithë haron sejdë dhe refuzoi vetëm iblisi. Pra, refuzoi iblisi mallkuar edhe ebe o stekber, refuzoi dhe u bo me një madh, pra, u tregu me një madh edhe nuk i ronë seshde Ademit alayhis salam. Gjithashtu, kur vdish Abdullah ibn Ubej, djali i tij Abdullahu erdhi tek pejgamberi alayhis salam edhe i dërguar i Allahut u ngri që mja fal gjenazën, pra se donë të gjelën e vetë edhe pse baba i tij ishte prej munafikve. Omer u ngrit dhe kapi për robe dhe i tha, ja Rasulullah, mos ja fal namazin këti munafikut, ka bo shër, Allahu e ka ndalu këtë vepër dhe mos e bon, ja Rasulullah. Pejgamberi alayhis salam tha, Allahu më kalon me zgjidh, me ja fal ose mes, mos me ja fal. Në surën Teuba Allahu i tha pejgamberit alayhis salam, in tastaghfir lahum aw la tastaghfir lahum 70 marratan fala yaghfir Allahu lahum. Allahu i tha pejgamberit alayhis salam, ti edhe nëse kërkon falje, edhe nëse nuk kërkon falje, edhe nëse kërkon 70 herë falje, Allahu s'ja fal. Mirë po pejgamberi sa më tha, do të lutem më shumë se 70 herë për të. Omer i tha, kjo është munafik ja Rasulullah. Pas e bitisi pejgamberi sa më namazin, Allahu azza wa jall e zbriti ajeti kuranor edhe ndali, ndaloi që t'i falen i lutarëve dhe munafikëve. Pra namazet e gjinazës, wa la tusalli ala ahadin minhum mata ala kufri, innahum kafaru billahi wa bi rasulihi wa matu hum fasiqun. Dhe asnjëri prej tyre ja Rasulullah kur vdesin, mos ia fal namazin e gjinazës, as mos qendro pranë tyre, pranë varrëve të tyre me bëu dua lutje, nga sa ata mohuan Allahun azza wa jall, pejgamberin selam dhe vdiqën kryeneç. Por pejgamberi alayhi sallatu selam nuk ka dosht, pra me pranu këshillën, në atë kuptimin e fjalës se ende s'ka pas ajet të qartë që e ndalon këtë çështje. Në fillim e la me zgjidh Allahu azza wa jall, mirë po pastaj ja ndaloi rrefsisht që me bëu dua për ta dhe me ja fal namazin e gjinazës, që na jep me kuptu. Edhe pse pejgamberi alayhi sallatu selam e ka respektuar dhe e ka çmuar Omerin, ka pas pozitë të madhe tek zemra pejgamberit të Allahut Omeri, mirë po ku e ka gabim, nuk i pranuat edhe ai edhe atij që e ke dosë edhe kështu me radhë. Gabimi është gabim dhe refuzimi i gabimit normal duhet më bëhet me urtësi edhe nuk llogaritet me një mallsi. Kurse kur ai e ka më mirë, pra duhet me e pranu. Siç e pa me rastin e çështjes së kronit apo pusit që pejgamberi Allahut tha ushtria me u pozicionu, pra mbrapa pusit. Dikush për sahabive tha, ja Rasulullah, këtë mendim që pe jep, a është se ti ki bo mundi me ditë cilë është ma mirë, apo ta ka shpallë zotit ty, tha pejgamberi sallam, jo nuk është shpallë epizotit, po mu po më marrë meja se qështu është ma mirë. Dhe ki sahabive tha, ja Rasulullah, kemi ushtarë shumë, nuk kemi ujë shumë me veti, koha është shumë nxet, edhe ko pas kohë kemi nevoj që me pas ujë të balsëm që me i servu ushtarëve ujë. Atër pejgamberi sa e pëlqeu këtë mendim edhe nuk hezitoi me e pranu mendimin e shokut të tij që ushtria me lon prapa atyre, pra kronin, pusin, në mënyrë që të kenë ujë të bollshëm për të furnizuar pasaj ushtarët. Pra nuk u tregu me një mall me i thonë që ti nuk din, unë jam pejgamberi Zotit, unë e di më mirë, por aty ku ka hapësirë, me pas përmirësim, aty ku ka hapësirë për mendim tjetër, nuk duhet me shku me thonë që vetëm unë e vendosi kështu, e pastaj më u tregu me një madh, me iftof raportet me njerëzit, me iftof raportet me vëzret, edhe me i shku të ne pastaj të gjithë lidhët valazorore, Allah i në ruajt. Gjithashtu prej qështive që ka ndalu Allahu azza wa jall është mos me e përqeshu një tjetëri, sidomos kur dikush është fillestar në praktikimin e islamit. Për shembull, deri tje ka qenë njëri që vendet e ti kanë qenë të frekontura, bastoret, diskotekat, kazinët, atë shka po di une. Edhe kura i këthejet në islam, në atë kuptimin e fjallës me praktuki islamin më mirë, fillon me e falë namazin, me njëherë, ata si do mos që s'kanë zemrat pastra, edhe pse nështë ta frekuentojnë gjami, fillon me jabu me gisht edhe me utalë ma ata. Derisa ta largojnë njërin edhe prej gjami sa lojnë rujtë.
Allahu Azogjel e ka ndalu me e përqesh një qetrin. Nga se na nuk kemi gjykus në tokë, a është ki mirë, a është i keqë. Na nuk kemi gjykus në tokë, a ja pranon këti namazin, Allahu se pranon. Pra nuk lejohet me e përqesh muslimani muslimanin. Edhe kur kjo bon gabim, por edhe kur e le gabimin. Nga se Allahu Azogjel ka thënë, Ja ju e ledhine amenu, la jeskhar kaumin min kaumin, asa e jekunu khajre min hum, thët nuk bën të talët një popull me një popull tjetër, nga sa ata që përqeshen, ka mundësi me qenë më të mirë, se sa të përqeshurit. Pra ata që i përqeshen të tjerët, ndoshta rahin gjokë se janë më të mirë, mirë për ta Allahu Azogjel ka mundësi me qenë ata më të mirë. Wala nisa u min nisain, asa e jekunu khajre min hun, e asë mos bojnë gratë, për qeshe me gratë e tjera, nga se ka mundësi ato të tjera janë më të mira, ka mundësi ato të tjera më së shumë të frikësojnë Allahut Azza wa Jall, edhe janë më të nështruar ndaj Allahut Azza wa Jall, nga se për qeshja pasaj e largon edhe prish vllaznë Allahun. Për të arsye, pejgamberi alayhi salatu wasalam ka thënë, mjafton e keqe për njerin në nënshmimi i vllavit të vet musliman. Pra me nënshmuni i vllau musliman është mëkat në veti dhe me lejeket e regjistrojnë si gjuna që ai person e ka bërë gjatë asaj dite. Dhe kjo forme në nënshmimit mundën më arë shumë aspekte. Për shembull, ndodhë që studenti me nënshmu studentin gjatë provimeve. Për shembull, një profesor njifët që është shumë i lehtë në vlerësim. Edhe shumica nxënësve i kanë marrë notët më të larta. Edhe rastësisht dikush prej kolegëve, prej studentëve bjen pi provimit, a ka pas ndonjë problem familje, a ka pas ndonjë sqeshim psiqik, a ka pas diçka ka pas ai, ose s'u ka mësuar, ka mësuar mirë për angazhime dhe kështu me radhë, edhe ndodhet te profesori më i lehtë me radhë. Edhe shumica e klasës i ka marr poenë 80 deri në 100 poena. Ky si ka marr 60 as kaluse. Edhe tash zakonisht studentët fillojnë me bojë gare me ato. Fillojnë me përqesh, edhe i thonë te profesori më i lehtë, s'ki mujt bile kaluse me marr. Çka po të vjen ti fakulteti Allahu na ruaj. Kjo fjalë ka mundësi me qit njerin depresion edhe me jahup që shtot popullë ati i kejt busullën e jetës. Ka se fjale a keqë është marron sësa plumbi. Plumbi bjen trup, ndorë, kom, shëru është me lejnë e Zotit. Mirë pa fjale asilët në për kokë, në për kryje. Edhe nuk harrohet letë. Ka mundësi të bënë halal. Mirë po lëndimin që a ke bunë zemër në nëshmimin për qeshen ma atë fjale, ka mundësi zemër ati kur së të bënë halal. Andaj, nëse me e përkra, ndoshta be ki pas ndonjë problem, ndoshta ki pas arsye, ndoshta kështu, me ja gjetë nimi arsye dhe mos me marë guzimin me e përqesh, ose raset ku ndohet burri me grujen, ose raset të ndryshme në jetën e përdishme. Për të arsye, ka raset kur presioni i tepërt, edhe përqeshja tepërt e detyron njeriun me mbyt vetën. Më kujtuat një rast, sa ju në konë fakultetin e studimeve islame vitin e parë, mas medrezës, viti 2010, kjo mesilë është 10 vjetë. Edhe normalisht, ka biznismen, paralel që i falë 5 vakte në gjami, kanë qenë 3 djelmosha ortak në biznis, por njoj për tyrve nuk e ka menagju mirë parën. Ata ja kanë besu ati me majtë bugjetin se ka qenë i shkath. I javë në punë, por me ndjelet në agjimin e parës edhe s'ka ditë me menagju kuletën. Edhe pastaj ai i ka ndodhur diçka atij dhe i ka harxhit të gjitha parat që i kanë pas tre klient, tre partner në biznes. Edhe normalisht që nuk është e lehtë me harxhu pasurinë e huaj, se ortaki jemi ata, harxhoj tonë në majot të tjerëve. Edhe këta kanë filluar me i bë presion. Kanë filluar me përsheshna për tubime, çka na buni, çdo mezhlis me nënçmuatë. Normal ka bërë krim, punë e madhe. Me argjitit ato pare, kolegëve, shumë marau, me të përjam e pru punën, muslimani pasaj me bove drase për këtë punë. Jepi a fatë, ta këthej borgjën, ta këthej parën, edhe duke bua, duke përqesh me gjlis, a njeri e ka shuk me telefon edhe është duk. Edhe ka fillu me pi faradon, për para, e kam përdor me mytë, Allah ja rujtë. Edhe njeri prej 100 kile, ka rrat 60 kg. Një javë se ka ditë kërkosh, as gruja, as baba, as nona, as alat kosht. Pi frikës madhe, të merit madhe, që e ka pasën prej ortakve dhe të biznisit. Edhe kura kanë gjithë mas njave, kanë gjithë gati të dekë, Allah në rrujtë. Ku është dobija me mbyt njerin? Është të vërtet, të ka gju parën, kështu më rallë, po
por jepi hapsir edhe kohët që të këndelet edhe me kalimin e kohës me u përmisu. Pra na duhet me insistu që njerëzit me u përmisu e jo me i përqesh edhe pasaj një përqesh e jonja me bo vaki, pra që aj edhe me mbyt vetën me bo vaki edhe me bo vetrasje Allahi nërgujt. Nga se pejgamberi alayhis salam pra ja ka fal të gjithë njerëzve që kanë pas pra ndaj tij diçka që i kanë bërë zullum jashtë asaj që ka të bëjë me fenë Allahut azza wa jall. Pse duhet me largu muslimanin me një mallësisë? Duhet me largu nga se asnjë shoqëri nuk e pranon me një mallë. Asnjë shoqëri nuk e pranon, edhe nëse është prind, edhe nëse ki evlat, vallahi evlatët tu me i vet. Kur ti si e prezant, a do babën, si të është me një madhë, pasha zotës e dojnë. A do nonën, si të është me një madhë, se dojnë. A ne kanë e njerëzit me zorë, shtiren se dojnë dhe të pranojnë. Mëngjë me një madhësia jote, i irriton ata veç me të po me sy. E le mu menit me ta me pikafa më ngur bukë. A ne mos e birë punën, edhe vladi jatë mu irritu për ty që të ka babë. Mos e birë punën, ortaku jatë, kolegu jatë, me u irritu me ullë me ty në karik me me një masis të madhe që e ki kështë me një masia qënë në humer me një masin nuk e do në skush pra të asuje ka thunë pejga me asram leje dhullul gjenne men kene fi kalbi i mithkale dherratim e l'kibr nuk ka me him gjenetin Allahu gjëllëshen hu a i cilin një me një masin në zemën e ti ka me një masin se një kokër e vogull e atomit nëse teshe që i veshti të bojnë me një madhë, bili stikfar. Heke atë u teshe një njohë. Nëse automjeti që e ki, të bojnë me një madhë para njerëzve. Çdo gjë që ta ka dhona Allahu prej të mirave, nëse këto të bojnë me një madhë, ta di që me një madhësia, pra qonë në gjehnem, Allah i në rujtë. Nga se, kush u konë me një madhë, kush është ai i pari, i cili e shpiki me një madhësin. Shëjtoni i mallkuar, pse e shpiki? Se Allahu i tha me lajkeve bini si është adimin, si është respekti, krejtë të ronë si është. Shejtani refuzoi. Pse u bo me një madhë? Kale me mena ke entes gjud. Kër i tha zoti, pse nuk i ronë si është adimit? Kale ene kajru min. Khalekhtë një minari, mu khalekhtë u min tin. Unë jam maj mirë se ki. Mun ki kriju prej zare, e këto ki kriju prej balë dhe prej dhevit. E që kjo fjala, une, është shumë rrezikshme. Sa njëri e ka shkatruar fjala une, sa pushtetarin, sa dietarin, sa mësuesin, sa doktorin, sa hoxhën e ka shkatruar dhe e ka thyr çafën fjala une. S'ka veç une. Kur kush nuk është i përkrym, kur kush nuk është i pagabushëm, kur kush nuk është i gjithdijshëm, të gjithë kemi lëshime. Të gjithë kemi të meta gabime, dikush më pak e dikush më shumë. Kurse përdorimi i shpesht i fjalës une, ta dini se qofsh hoq. Çka do qofsh? E ki një pjesë me një mallësisë edhe një veti të cilësive dhe vetive të shejtanit të mallkuar Allahu na ruaj. Për arsye tha pejgamberi selam, kush ka në zemrën e tij një copë me një mallësie, qoftë ajo vogël sa thërmia e atomit, ati Allah ja ka bo haram me po gjenetën edhe me hinë gjenetë Allah i nërgujt. Andaj, vete vetën, testoje vetën, ajo me një madhë ajo. Dhe pejgamberi selam kur ka folë me një madhësin, që i prish raportet me Zotin, raportet me familjen, raportet me shoqërinë, shokët e pejgamberit alayhis salam është u friksun shumë. Edhe normalisht, atëre ka pasë pasanike dhe atëre, jo vështi. Edhe dikush për sahabive i tha, ja Rasulullah, unë e kom marak shumë mu vesh me tesha shtrejta. Kom marak me ble këpusët ma shtrejta. Kom marak palton me ble shumë shtrejt. Kom marak parfymin me ble shumë shtrejt. Ja Rasulullah, është kjo me një malsi. Tha pejgamberi selam, inna Allahe gjemilun, ju hibbul gjemel. Allahu është i bukur, është i pastër, e donë të bukur dhe të pastërën. Kjo nuk është me një malsi. Dhe Allahu ka qef. Kur t'i japet dikujt pasuri, aj me shfaq atë pasuri. Jash me shfaq. Për shembull dhe ka rrugën të madhe shumë. Edhe kur t'a këshish, ka shku ka blenë pazar pantolone 500 dinar. 5 euro. Leja fukaras t'i blenë ato 500 dinar. Ose ka shku ka blenë sok 50 dinar. Ka zoje pasurin që e ki.
Thuaj Allahu më ka ndëruar me pasurinë, mos u thos se kur bësh lyp. Pra disa njerëz të mundu me ik asaj, që mos pi lyp hapes dikush, se ki ka pare, veshin teshat vjetë, thuti se 500 vjetë i ka ato tesha. Kallzoje parën që Allahu të ka dhënë, mos u thot se kur kush nuk thime vjet. Për të arsye kjo nuk është me një mallsi. Atë ka dhënë Zoti para, ki punu pa. Blej kjerën, 10.000 euro, 20.000, blej teshë dhe mira, blej parfim të shrejt, kjo nuk është me një malsi. Kjo është krenari me parën që ki fitu me njërës, me parën që të ka dhënë Zotit. Andaj, shuk të pejgamberët u tutun, kur e dizhun pejgamberët dhe dhënë, s'ka me hinë që në taj cili ka me një malsi në zemër, u shun ju i tha, ja Rasulullah, unë e kom pasurit madhe, edhe kom qep mu vesh bukur, shikosh far pantole, kom vesh far teshë, far palto. Tha pejgamberët sa në vishu, se Allahu e dhënë bukurën edhe dhënë pasrën. Edhe kallzoje pasurinë që Allahu t'i ka dhënë çite jashtë. Në dokët, ne shohim njerëz që i pasur për një meje. Pastaj tha pejgamberi sa, apo doni për një meje u kallzosh kosh me një madhe me një madhësia? Than po ja Rasulullah, tha pejgamberi Allahut, betharul haqqi wa ghamtu an-nas. Me një madhësi është me mohu të vërtetën. Edhe me i nënshmu njerëzit. Kjo është me një madhësi, kurse mu vesh bukur, me ble rrobe shtrejta, automjet bukur, shpiç shtrejt, parfum shtrejt, kjo nuk është me një mallsi. Pra është krenari me atë që ke fituar me njerëzën tënde, edhe me atë që të ka furnizuar Allahu subhanahu wa taala. Elo Zotin xheleshanu që Allahu na mësoj që të larguhemi prej gjërave që e prishin vëllazërinë në Islam, ngasë vëllazëria në Islam është ibadet madhështor, është ibadet i lehtë, por që në veten e saj ka shpëblime maramense nga Allahu subhanahu wa ta'ala. Drine, gjumon arshme, Zotet i Mësmiri, velhamdulillahi, rabbil alemin.